Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianec. Ndryshimet që janë bërë kuadrit ligjor që rregullon procesin e legalizimit të ndërtimeve pa leje u kanë krijuar mundësinë familjeve me krye familjar invalid që të përfitojnë thuajse falas lejet e legalizimit. Në Durrës janë afro 15 familje me krye familjar të verbër, tetraplegjik apo paraplegjik, të cilët do të kenë mundësinë të përfitojnë nga kjo hapësirë ligjore. Sot 3 krye familjarëve invalidu janë shpërndarë lejet e legalizimeve të shtëpive të tyre. Kreu rajonal i zyrës së legalizimeve të Durrësit, Flamur Gjuzi, së bashku me drejtorin e përgjithshëm të Aluiznit, Artan Lame, kanë shpërndar në zonat informale të qytetit disa leje legalizimi krejtësisht falas. Kjo, pasi ligja aktual u mundëson kryefamiljarëve të verbër, tetraplegjikve apo paraplegjikve dhënien e lejes e legalizimit me taksa zero. Përfshirë këtu edhe taksën e infrastrukturës. Lejet e legalizimeve u shpërndan tek 3 familje invalidësh, të ndodhura në zonat e spitalës, Konetës dhe të Shkozetit, të cilat kanë ndërtuar në truall shtetëror. Ka një mori shumë të madhe njerëzi që kanë pasur probleme në jetë, që kanë pasur handikapate, që kanë pasur në familje persona invalid apo me të metat të tjera, të cilat përfitojnë nga pagesat falas, pra nuk duhet paguajnë jo vetëm në procedura dhe në gjithë procesin e legalizimeve asgjë, por në ligje është përfshirë që përfitojnë falas edhe parcelën ndërtimore kur ajo është shtet. Sot së bashku me drejtorin e përgjithshëm, po shpërndajmë disa leje për kategoritë të caktuara që mbas reformës së thellë që bëri qeveria shqiptare në tek ligji legalizimeve, një nga përfituesit të kësaj kategorie janë dhe të verbit, ku aktualisht ne sapo dham dhe një leje legalizimi, pra ku çdo gjë është gratis. Edhe parcela ndërtimore që dham këtu që ishte rreth 420 metra katror tokë, që është e shtetit, ju dha falës kësaj kategorie. Leje legalizimi kemi shpërndar sot. Ky ka fjalën për këtë. Për këtë kategori, ky është rasti i tretë që po shpërndajmë këtu. Normalisht kemi edhe raste të tjera që do të shpërndajmë dhe në vazhdimsi të ditës së sotme. Por kategori të tilla në qarkun e Durrësit ne për momentin kemi evidentuar rreth 10-15 të tillë, por normalisht edhe në të ardhmen gjatë procesit do të ketë dhe raste të tjera. Qeveria shqiptare ka përcaktuar në një vendim të posaçëm lehtësi financiare dhe falje edhe për kategorinë e personave para dhe tetraplegjik. Konkretisht, këta persona aplikues për legalizim përfitojnë falje të pagesës së truallit tokës ku është ngritur ndërtimi i tyre pa leje, ndërsa vetë deklaruesit që kanë familjar me status të tillë para dhe tetraplegjik paguajnë vetëm 50% të vlerës. Të njëjtat lehtësi u parashikuan edhe për të verbrit, duke u afalur pagesën personave të kësaj kategorie, si dhe duke zbritur me 50% pagesën për ata që kanë në familjet e tyre persona të verbër. Në Durrës deri më tani janë listuar 15 familje, të cilat do të kenë mundësinë ta marrin lejen e legalizimit falas. Pavarësisht se muajt e fundit është shtuar ndjeshëm numri lejeve të legalizimeve që u janë dhënë personave aplikant, prapa këtij procesi që ndron një punë gjatë, punë kjo e nisur që në vitin 2006. Aktualisht administrata e Agjencisë së Legalizimit, Urbanizimit dhe Integrimit të Zonave dhe Ndërtimeve Informale është duke vjel frytet e punës dhe vendimeve të një pasnjëshme të Këshillit të Ministrave, të cilat e kanë sill tashmë procesin fare pranë përfundimit. Pavarësisht shpërndarjes së lejeve të legalizimeve në qarkun e Durrësit është zgjidhur vetëm një pjesë e vogël e problemit të zonave dhe ndërtimeve informale. Procesi i legalizimit të ndërtimeve pa leje filloi në vitin 2004 për të ndërprerë pa kohë më pas, pasi kuadri ligjor ishte jo funksional. Në vitin 2006 miratohet kuadri i ri ligjor për procesin e legalizimeve dhe nga vetë deklarimi ndërtimeve pa leje në qarkun e Durrësit u regjistruan afro 38.000 objekte për të cilat kërkohej legalizim. Nga këto, afro 20.000 objekte ishin vetëm në territorin e bashkisë së Durrësit. Por, vitin e kaluar, kuadri ligjor i legalizimeve pasoi të tjera ndryshime, duke rihapur edhe procedurën e vetëdeklarimeve. Në qarkun e Durrësit, deri më 31 janar të këtij viti, kur ishte afati i fundit,
u shënuan afro 25.000 vedeklarime të reja. Ndërkohë, deri tani, numri lejeve të legalizimit që janë dhënë aplikantëve është shumë I vogël. Vlen të nënvizohet fakti se qeveria më parëshme vuajti pasojat e burokracive që për fat të keq buronin nga baza ligjore dhe ishin të pashmangshme. Një ndër procedurat më të komplikuara ishte kalimi pronësisë së tokës, procedurë kjo që duhej patjetër të kalonte përmes Këshillit të Ministrave. Aktualisht, sot të gjitha aplikimet e kanë të miratuar kalimin e parcelës ndërtimore në pronësi, gjë që ka sjell edhe për shpejtimin e ritmeve të legalizimeve. Nisur nga kjo rrethan, duket se qeveria e sotme është disi me fat, pasi e ka shumë të lehtë dhe pa pengesa procesin e dhënies së lejeve të legalizimit. Aktualisht, Agjencia e Legalizimit dhe Urbanizimit të zonave dhe ndërtimeve informale është duke vjel punën disi të padukshme, por shumë voluminoze që është kryer për vite me radhë. Gjithsesi, pavarësisht asaj që deklarohet si një arritje e tanishme, duhet nënvizuar se deri më tani është shpërndar një numër relativisht I vogël lejesh legalizimi, krahasuar kjo me totalin e banesave informale në Durrës. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në fshatin Mallkuç të zonës së Krujës. Persona ende të panjohur kanë hapur zjarr ndaj banesës së një banori të fshatit duke shkaktuar dëme materiale. Fatmirësisht nuk ka patur të plagosur për në njerëz që gjendeshin në shtëpi. Plumbat kanë goditur muret dhe xhamat e dritareve të banesës, ndërkohë që në portën kryesore të saj është lënë një mbishkrim me anë të cilit të zotit të shtëpisë kërkohet të largohet nga fshati. Një banesë është sulmuar me armë zjarri gjatë natës së kaluar në fshatin Mallkuç të zonës së Krujës. Nga të shtënat janë thyer xhamat e katit të parë të banesës dhe plumbat kanë depërtuar tepërtej në kuzhinë, por fatmirësisht nuk ka patur pasojë në njerëz, pasi në atë moment nuk ka patur njeri në kuzhinën e shtëpisë. Janë mbi 10 plumba që kanë goditur xhamat dhe muret e banesës. Po ashtu në një seri plumbash është goditur edhe autovetura e tipit Audi që ndodhej e parkuar në oborrin e shtëpisë. Në portën kryesore, atentatorët kanë shkruar largohu kaurr e I zoti I shtëpisë ka lajmëruar më njëherë policinë e Krujës e cila ka shkuar në vendngjarje dhe ka nisur hetimet. Kam 6 muaj që kam marrë këtu në këtë banesë. Kam kalu shumë mirë këtu me këtë banor e këtij fshati. Këtu më kanë dalë sinqeri. Më kanë gjujt nga rruga, kanë gjujt në banesën time, këtu. Kanë gjujtë makinë e dëmtumë si që po e shifni vetë, edhe të merro dhe familja, por shëqyrë që nuk në nodhin dhe një vrasin një gjanë. Shenjat bile janë si që po e shifni edhe atje, dhe frikë. Jo që patas, unë nuk I kam bërë asë një gjanë dikuj. Ekspertët thonë se arma e përdorur është armë gjahu dhe plumbat kanë qenë të kalibrit 9 mm. Deri tani, policia e shtetit nuk ka dhënë detaje për motivet e këtij krimi, ndërkohë që hetimet për zbulimin e autorëve vazhdojnë. Do t'ju njohim tashmë me një informacion nga sporti. Edhe klubi I futbollit e UTA do të ketë tani ekipin e tij të futbollit të femrave. Puna në këtë drejtim ka nisur me identifikimin e talenteve të reja duke organizuar seanca të ndryshme stërvitore 3 herë në javë. Objektivi I klubit të futbollit të UTA të Durrësit është që sezonin e ardhshëm futbollistik të marr pjesë dhe të përfaqësohet me ekipin e vetë vajzave. Durrësi po krijon një terren gjithnjë më të përshtatshëm për zhvillimin e futbollit të femrave, ku krahas ekipit aktual të futbollit të femrave të përfaqësuar nga Shkëndija e Durrësit, tashmë prej 2 muajsh është krijuar edhe një tjetër ekip që do të përfaqësojë futboll klub të UTA-n në aktivitetet e ardhshme zyrtare. Është një nismë e specialistëve dursak të futbollit të mbështetur nga Akademia e Futbollit të UTA, e cila me organizimin e saj ka pasur gjithnjë në vëmendje zhvillimin e futbollit të femrave. Aktualisht janë 22 vajza të grup moshës 14 deri në 15 vjeç, të cilat stërvitan rregullisht në 3 seanca në javë në ndrejtimin e trajnerëve Julian Fezga dhe Zamira Koçi, e cila drejton gjithashtu edhe përgatitjen atletike dhe fizike të ekipit. Trajneri I këtij ekipi futbolli vajzash Julian Fezga për Adrianet flet për punën e nisur me këtë ekip, vështirësitë e para dhe synimet për të ardhmen. Puna ka nisur ka rreth 2 muaj që ka nisur me femrat. Këto janë seleksionuar para 2 muajsh në një kampionat që u zhvillua nëpërmjet shkollave të qytetit Durrësit, u zhvillua ke Kolegji I Durrës. Normalisht ne përzgjollëm disa elemente vajza që
kanë prirje në futbol. Puna ka vështirësitë e veta, sepse edhe janë vajza që nuk janë marrë ngajherë me sport. Janë rreth moshave 2000, 2001, datinë 2000, 2001, janë rreth 13 vjeçë, 14 vjeçë. Megjithatë, ne po punojmë shumë për pasur si objektiv vitin e ardhshëm që t'i fusim në kampionat kombëtar, rreth moshës 2000, 2001. Jemi në fazë përgatitjesh intensive dhe seleksionimi do filloj, them, nga shtatori për këto vajza. Presim dhe prurë të reja. Puna është cilësore, në fushat e akademis, klubin akanejt pranë, pasullë shefi, drejtori akademis, dhe po punojmë për arritjen e objektivit që kemi të fusim kampionat, vitin arshëm. Durrësi është ndër qytetet e pakta të vendit që ka dy ekipe futbolli për femra dhe puna e nisur për promovimin dhe zhvillimin e futbollit të femrave duket se ka qenë mbar. Mjafton këtu të kujtojmë se vetëm 3 muaj më parë në Durrës u organizua kampionati i parë i futbollit të femrave në rang shkollash 9-vjeçare. Incidenti në Beograd gjatë ndeshjes mes përfaqësuese son të futbollit kundër asaj të Serbisë do të bëhet objekti diskutimit të gjykatës së arbitrazhit sportiv, i cili është edhe institucioni më i lartë ndërkombëtar i drejtësisë sportive. Komisioni i disiplinës i UEFA-s ka dhënë vendimin e vet mbi këtë incident, vendim i cili është ankimuar si nga vendi ynë ashtu edhe nga Serbia. Tashmë dhe pak javë në ndaj nga dita kur institucioni më i lartë i drejtësisë sportive do të marrë në shqyrtim ngjarjen e 14 tetorit të vitit të kaluar në stadiumin Partizan të Beogradit për ndeshjen Serbi-Shqipëri e vlefshme për eliminatorët e kampionatit Europian France 2016. Gjykata e arbitrazhit sportiv në Lozan të Zvicrës do të vendosë më 16 prill përfundimisht mbi fatin e kësaj ndeshje, e cila do të përcaktojë jo pak në rrugtimin e kombëtare son drejt kampionatit të ardhshëm Europian. Më 8 janar, gjykata e arbitrazhit sportiv njoftoi zyrtarisht mbi ankimimin e bërë nga Shqipëria dhe Serbia, lidhur me vendimet e dhëna nga Komisioni i Disiplinës dhe ai apelit pranë UEFA-s, duke kërkuar ndryshim të vendimeve të dhëna nga ky institucion i futbollit evropian. Apeli thuajse la në fuqi vendimet e Komisionit të Disiplinës, duke favorizuar hapur Serbinë me dhënien e ndeshjes në tavolinë 3-0 kundër Shqipërisë, si dhe duke ndëshkuar Federatën Shqiptare të Futbollit dhe atë serbe me gjobën prej 100.000 eurosh. Ndërkohë Serbisë vendosi të zbresë 3 pikë për dhunën e ushtruar nga tifozët e saj në stadium. Gjithsesi, më 16 prill do të mësohet përfundimisht nëse do të vendoset apo jo drejtësia në vend. Ish kryeministri Sali Berisha i është kundër përgjigjur sot akuzave të kryeministrit Edi Rama, akuza këto të bëra publike gjatë një interviste të dhënë një kanali televiziv italian. Kryeministri Rama ka bërë të ditur se është dhënuar në vitin 1997 nga punonjës të shërbimit informativ kombëtar, ndërkohë që autorët nuk ishin zbuluar kur. Në atë kohë Berisha mbante detyrën e presidentit të Republikës dhe sot nga foltorja e kuvendit ish kryeministri e ka quajtur trillim deklaratën e Ramës duke thënë se sulmi ishte krim pasioni. Ajo që ka ndodhur në atë shtatin, ajo është një akt i shëmtuar, por ai universalisht u pranua si krim pasioni, sepse Zoti Edi Rama nuk bëri dërancimin më të vogël kur e thirrë në prokurori, sepse Zoti Edi Rama sepse kjo ngjarje nuk ndodhi vetëm me Zotin Edi Rama aty. Ishte, kishte edhe të tjerë. Ishte i shoqëruar Zoti Rama kur ndodhi ngjarja. E pan jo një, po më shumë se një, autorin që e goditi për motive pasioni dhe absolutisht jo politike. Nuk shkoj kur në prokurori. Sali Berisha kaloi në opozit. Shiku kaloi. U bë objekt sulmesh agresive, po çfarë kujtoni ju se Fatos Klosi do të kursente oficerin e Shikut që kishte agresuar Edi Ramën? Oficerin e Shikut apo personin që agresoi Edi Ramën e mbrojti Edi Rama? Sepse ishte krim pasioni. Dhe të dalë tani burrit bëhet viktime imja, pasi është bërë kryeministër, kjo është turp, është dyert turp. E para turp që mashtron, e dyta që bën viktimet, viktimën edhe tani që është kryetar ekzekutivi. Edhe unë e sfidoj Edi Ramën
të vi të nxjerr dëshmitar, të nxjerr për personin. Të shkojmë në gjyq. Të shkojmë prokurori. Dhe jo të akuzoj Sali Berishën poshtë të vërpjet. Gjeti dhe ditën tani që të shkoj si viktime im janë Bruxelles. Se pas kanë rrafë në latë shtatën. Si ka mundësi që kjo njeri nuk e të zori njërë emrin që ja din shumë mirë si t'ja u di unë emrat ju. Se e majtë të shetë këte. Me asgjë nuk e mbulon dot dhe s'mund t'a quaj sepse se ka prek kush kur nga ana politike. Kur. Për kundazi, mbrojtjet plot dhe totale. Krimet e pasionit së merëm unë me to. Që e të merët gjukatat, merët përgoria me krimet e pasionit. Shkoj të dirancoj. Jo të akuzoj poshtë për pjetë rrugve. Një sipërfaqe e konsiderueshme pyjore në zonën e Komsisë në Matë është përfshirë nga flakët. Në vend kanë shkuar punonjësit e policisë mbrojtjes ndaj zjarrit dhe shpëtimit, por mungesa rrugës ka bërë që mjetet zjarfikëse të mos mbërrin dot deri tek vatra e flakëve. Zjarri shuar me mjete rrethanore, ku ndihmën e tyre dhanë edhe punonjësit e shërbimit pyjor dhe banorët e zonës. Rreth 3 hektar pyje dushe janë përfshirë nga flakët paraditën e mësë mërkurës në komunën Komsi. Ka qenë një banor i zonës i cili ka lajmëruar shërbimin zjarfikës, ku ky i fundit është nisur menjëherë drejt vendit të ngjarjes. Për shkak të terrenit të vështirë, mjeti i zjarfikës nuk mundi të shkojë pranë vatrës së zjarrit, por punonjësit e zjarfikës ndihmuan në kufizimin e zjarrit me mjete rrethanore. Po ashtu menjëherë kanë bërritur edhe shërbimi pyjor mat, ndonse sipërfaqja e madhe pyjore është pronë e komunës Komsi, e cila nuk dha asnjë ndihmë në shuarin e zjarrit. Megjithse flakët ndihmoheshin nga era e fuqishme, punonjësit e shërbimit pyjor dhe të inspektoriatit punuan për rreth 4 orë për shuarjen e zjarrit. Në prononcimin e tij për Mat Televizion, përgjithësi drejtorisë së shërbimit pyjor Mat, Idris Klosi, tha se shërbimi pyjor e ka të pamundur të përballojë vetëm situata të tilla për shkak të numrit të vogël të specialistëve që ka në dispozicion. Në këto raste, si pas ti, kërkohet pa tjetër ndihma njësive vendore dhe komunitetit. Po morëm njëftim në rrethorës 11, janë është fatë një vatër zjarri në ekonominë pjore Komsi, në vendin e qytër Kongresht, janë pyje dushku, janë pronë e komunës Komsi, me njëherë në mbledhëm gjitha forcat që kemi si seksion, bashkë me punojës të inspektoriatit, pyje të dushku në përgjithsi janë shumë më të letë në krasim e pyje tjera për ti eliminu zjarrin. Zjarri ka patur edhe në pyje të tjerë komunale, ku në disa vende djegja është bërë qëllimshme për kullot, ndërkaq policia e Matit ka nisur hetimet për ngjarjen në fjalë, ku momentalisht po hetohet për zjarrvënie të qëllimshme. Në qytetin e Burrelit është zhvilluar analiza vjetore e institucioneve shtetërore të rajonit të Matit në drejtimin e nën prefektit të qarkut të Dibrës. Ndër problemet kryesore që u diskutuan ishte afrimi zgjedhjeve vendore dhe ndryshimi ndarjes territoriale, të cilat kanë sjell uljen e ritmit të punës nga njësitë e qeverisjes vendore, gjë që ishte më e dukshme në mangësitë vënë re në infrastrukturën e institucioneve arsimore. Nën prefekti i Matit Nerin Palluçi mblodhin analizën mujore të gjithë drejtuesit vendor për të njohur me ecurinë e detyrave të lëna në mbledhjen e muajit të kaluar. Ndryshe nga mbledhja e muajit janar, sot e pranishme ishte edhe sekretarja e përgjithshme e prefekturës Dibër, Donika Hyseni, e cila i njohu drejtuesit e institucioneve vendore me disa detyra të ardhura nga qeveria në adresë të prefektit të Dibrës. Një ndër çështjet që u ngrit në këtë mbledhje ishte edhe situata arsimore në rrethin e Matit, pasi sipas Hysenit, implementimi i reformës territoriale ka bërë që njësitë vendore të neglizhojnë detyrat ndaj institucioneve në arsim. Por, në këtë mbledhje munguan përfaqësuesit e arsimit të Matë, që debati të bëhej më korrekt për pikën e parashtruar. Një tjetër pikë e rëndit të ditës ishte edhe njohja me nismën e re të qeverisë denonco korrupsionin. Pasi siç dihet që arsimi përfaqëse ka disa problematika të vogla për sa i përket mirë funksionimit të shkollave dhe përgatitjes dhe gjendjes fizike të shkollave. Pasi kryetarët e njësive vendore dhe të zgjedhurit vendor, në qenë se tani jemi në prag të ndarjes territoriale dhe nuk e kanë kryer mirë këtë detyrë që është përgjegjësi, është detyrë dhe përgjegjësi e tyre për sa i përket mirëmbajtjes së shkollave, ngrohjes xhamave, lëvizjeve, merimetinave.
Drejtuesit e institucioneve nga ana e tyre e njohën në prefektin e Matit dhe përfaqësuesen e prefektit të Dibrës me problematikën dhe arritjet gjatë një muaji. Në qytetin Elbasanit, nxënësit dhe prindrit e shkollës nëntëvjeçare Qamil Guranjaku janë bashkuar për të mbledhur ndihma të ndryshme materiale për banorët në zonat e përmbytura. Ndihmat e mbledhura ishin përgjithsisht veshmbathje dhe materiale të ndryshme shkollore për fëmijët e familjeve që u dëmtuan nga rreshjet e javëve të fundit. Edhe nxënësit dhe stafi mësimor i shkollës nëntëvjeçare Qamil Guranjaku nuk kanë nguruar të ofrojnë mbështetjen e tyre me donacione familjeve të përmbytura në vendin tonë. Kështu stafi mësimor në bashkëpunim me qeverinë e nxënësve dhe bordin e prindërve mundësuan mbledhjen e donacioneve dhe përgatitjen e pakove që konsistojnë në ushqime dhe veshëmbathje për familjet e prekura nga fatkeqësitë natyrore. Drejtoresha e shkollës Anila Çota tha se është mjaft e rëndësishme që do tregohemi u madh dhe të ofrojmë mbështetjen tonë mbi familjeve të prekura nga përmbytjet. Situata e krijuar në jug të vendit me përmbytjet e një pjese të madhe të familjeve sensibilizoi edhe nxënësit dhe prindrit e shkollës Qamil Guranjaku, të cilët organizuan njëri tjetrin dhe bën të mundur grumbullimin e një sasie ndihmash, të cilat konsistonin në veshmbathje, në ushqime, në çanta librash për fëmijët, në mënyrë që të bëjmë të mundur lehtësimin e dhimbjes së atyre njerëzve, me aq sa prindrit dhe fëmijët e kësaj shkolle kanë pasur mundësi. Nisma të tilla vazhdimisht janë bërë pjesë e traditës në shkollën tonë, kryesisht në ditët ndërkombëtare, siç është dita e urisë, dita e varfërisë, fëmijët vazhdimisht organizohen dhe marrin pra nisma të tilla për të ardhur në ndihmë njerëzve të cilët kanë nevojë. Nxënësit nuk kanë nguruar të ofrojnë për donacione dhe një pjesë nga sendet e tyre vetjake, për fshi dhe veshmbathje. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Premiera e operas Dialogjet e Karmelitanëve është pritur me shumë kërshëri, por edhe duar trokitje nga artëdashësit e qytetit të Barit. Opera është ndërtuar mbi një histori të dhunshme të revolucionit francez, duke theksuar se edhe sot njerëzit shpesh përballen me dhunën që shkakton besimi fetar. Dyzet njerëz u dërguan në gjiotin, mes tyre dhe 16 murgesha të urdhërit karmelitan. Ishte Parisi i 17 korriku të vitit 1794, ishte koha revolucionit francez. Madje ishin vitet e terrorit të revolucionarëve të rinj. Kjo është historia që i dha shtysë autorit Francis Poulenc, që në vitin 1956 shkroi libretin e operas Dialogjet e Karmelitanëve, një opera kjo me 12 skena dhe 3 akte. Në fillimet e veta, revolucioni francez nuk ishte kundër besimit fetar, por pas pak kohësh, revolucionarët filluan të persekutonin besimtarët e devotshëm dhe prej e persekutimit eran fillimisht manastiret dhe urdhërat e ndryshëm, antarët e të cilve kishin lidhur besën e nuk ishin pjesë e jetës së përditshme civile. Pikërisht kjo nuk i shkonte për shtat revolucionarëve si Voltaire, që i konsideronte murgjit si njerëz që vetëm han, luten dhe tresin. Pikërisht për atë që solli kjo ngjarje e revolucionit francez për dhunën shtetërore ndaj besimit fetar, opera u shfaq me njëherë në shumë skena të botës. Në vitin 1957, ajo u ngjit në skenën e madhe të La Scalas në Itali, ndërsa tani erdhi rradha premierës në Bari, premierë e cila u prit me shumë entuziazm. Nga sot, Greqia ka presidentin e saj të ri, ai është Prokopis Pavlopoulos. Në fakt, ishte paftësia për të zgjedhur presidentin e vendit që çoi në shpërndarjen e parlamentit dhe mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme, zgjedhje këto që u fituan bindshëm nga opozita. Tani majoranca e re e drejtuar nga kryeministri Alexis Tsipras i kishte të gjitha mundësit për të zgjedhur kandidaturën e vet në krye të shtetit, gjë që edhe e realizoi pa shumë probleme. Tashmë Greqia do të ketë presidentin e saj të ri. Prokopis Pavlopoulos është zgjedhur presidenti i ri i Greqisë. Kandidati i propozuar nga Alexis Tsipras, që vjen nga radhët e Demokracisë së Re, ka marrë 233 nga 300 vota në kuvend, duke u zgjedhur që në raundin e parë. Ai ka pasur mbështetjen nga dy partitë mëdha Siriza dhe Demokracia e Re, ndërkohë kandidati tjetër i opozitës Nikos Alivatsos mori 30 vota.
Me këtë rezultat që në raundin e parë të votimit, Pavlopoulos zgjidhet si president dhe do të zëvendësoj kreun aktual të shtetit Karolos Papulias. Zgjedhja e Pavlopoulos vjen në një kohë kur vendi është në bisedime intensive me Bashkimin Evropian për rishikimin e termave të borxhit. Më herët qeveria greke deklaroi se do të kërkojë zgjatjen me 6 muaj të marrëveshjes së ndihmës nga kreditorët, e cila do të skadojë në fund të këtij muaji. Ministrat e financave të eurozonës i kishin dhënë ultimatum Athinës deri ditën e premte të pranonte zgjatjen e programit të ndihmës ose në të kundërt do të përballej me pasoja. Ndërkohë Banka Qendrore Europiane pritet të vendosë nëse do të vazhdojë ose jo kreditë emergjente për bankat greke. Vendimi vjen pasi kryeministri Tsipras i kërkoi parlamentit të votojë ditën e premte për braktisjen e programit të kursimit. Presidenti i Ukrainas Petro Poroshenko i ka bërë thirrje komunitetit ndërkombëtar që të garantojë respektimin e armpushimit duke dërguar në rajon trupat paqëruajtës të Kombeve të Bashkuara. Ai ka bërë të ditur se trupat qeveritare ukrainase janë tërhequr nga vijat e frontit dhe ka kërkuar që edhe rebelët separatist prorus të ndërmarrin të njëjtat veprime. Deri më tani me përjashtim të disa rasteve sporadike të shkëmbimit të zjarrit, armpushimi ka qenë i qëndrueshëm. Ukraina vjen të mos jetë e qetë sa i përket çështjes së armpushimit. Për këtë qëllim, presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko ka kërkuar vendosjen e paqëruajtësve të Organizatës së Kombeve të Bashkuara në lindje të vendit me qëllim zbatimin e marrëveshjes së armpushimit. Ai ka kërkuar një takim urgjent me zyrtar të lartë pas tërheqjes së trupave të tij nga qyteti Debaltseve. Poroshenko, lidhur me këtë situatë, është shprehur: "Sot do të diskutojmë për vendosjen e misionit paqëruajtës të Kombeve të Bashkuara në Ukrainë, i cili do të veprojë sipas mandatit të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Pas pranimit të vendimit të sotëm, ne do të fillojmë zyrtarisht punën dhe u bëjmë thirrje partnerëve tanë ndërkombëtar të nisin konsultimet me qëllim arritjen e paqes në lindje të vendit. Rënja e qytetit të rrethuar të Debaltseve ishte një nga humbjet më të rënda të luftës për trupat e Ukrainës, të cilët kanë dështuar në zmbrapsjen e rebelëve të mbështetur nga Rusia, që po pushtojnë territore dhe qytete në lindje të vendit. Ne duhet të jemi çdo moment në gatishmëri të mbrojmë vendin tonë." Ai ka shprehur gjithashtu mendimin se duhet të ndryshojë ligji ushtarak në këtë gjendje lufte. Shpresoj që Këshilli Kombëtar dhe Sigurimi Kombëtar të miratojnë këtë propozim, tha më tej kreu i Ukrainës. Pavarësisht rezolutës së Këshillit të Sigurimit të OKB-s, ku të gjitha palët duhet të respektojnë armpushimin, Rusia kurrë nuk kritikoi avancimin e rebelëve në qytetin strategjik Debaltse. Disa orë pas rënjes së tij, presidenti Vladimir Putin deklaroi se Kievi duhet të lejojë trupat e tij të dorëzohen në mënyrë që të shpëtojnë jetën e tyre. E ndërkaq nga ana e tyre, Perëndimi vijon të akuzojë Rusinë për mbështetje dhe furnizim me armë të rebelve në lindje, por përgjigja nga Moska është përbuzje dhe mohim. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0502 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.